Pra janë vota me nacionalizëm, me termin nacionalist që ka përdorur VMRO DPMNE-ja. Pa dilem, pra, nëse analizoni pra sloganet e tyre, për fat keq nuk kanë dalluar shumë nga sloganet që janë përdorur mes dy luftave për të ardhit lirë në pushtet, por vetëm ka një ndryshim në modalitete. Për shembull, ta kthejmë shtetin. Ju kujtohet atëherë kur ka pas Gjermania problem lidhe me Alzasin, Lorenin, pra që ti kthen edhe Austria ka qenë aty. Pra, e dyta, pra ta kthejmë dinjitetin, krenarinë tonë. Pra e cila supozojmë Gjermania si është hull me kushtetun e Weimar dhe kështu me radhë. Pra tash krenaria e këtyre si është shërëzuar, që ato mendojnë se është shërëzuar. Në bas të ndryshimeve kushtetuese cilë ndodhën, apo tentimet e arshme që pak a shumë bëhet një shtet qytetar funksional, apo prezenca në institucione politike shqiptarve dhe shumë segmente, pra, pa hyrë në aspektin partijak, unë për vite kam qenë kritik sa i përket bashkimit demokratik për integrim, dhe me siguri do të vazhdoj edhe në tashme, por kjo që ndeshemi tani, pra, krucialisht ofendon logikën dhe inteligencën elementare dhe dinjitetin elementar një popullate. Andaj edhe kam arsyet që jam edhe i revoltuar edhe në shumë mediume në gjuhën maqedonase. Po, roli i koalicionit opozitar vlen, sepse u duk se edhe në zgjedhje, në javët e fundit, ajo arriti të shkoj tek elektorati me kartën se do tjetë në bashkëqeverisje me VMRO DPMNE-n. A i ka kalkuluar këto rreziqe, përdorimin që mund t'i bëhet atyre, thjesht për fasad, gjatë Në vlen ka edhe djem të cilët unë kam besim të plot, por ato ka një marveshje kolektive të përbashkët, pa ka shumë menaxhuar edhe nga struktura tjera jashtë Maqedonisë dhe me siguri janë të kapur nga një situatë që mund të kushtoj shumë pa organizimeve tyre politike. Jam i bindur se gjithçka që premtohej para zgjedhjeve se nuk funksionohet me diktat nga jashtë, tani pra diktati grek, diktati bullgar, dhe tani zëvendësohet me diktatin e partnerit mundshëm të koalicionit të ardhshëm. Pra gjitha deklaratat e fundit në 3 ditët e fundit të përmediume nga përfaqësuese VMRO DPMNE-s, kur pyete se a do të ndryshoni kushtetutën për të kish bulgarët, si pa kish në kushtetutën ekzistuese, përgjigja është se ne nuk funksionojmë me diktat. Pra ne do të rikocionojmë, pra do të bisedojmë sërish kornizën, biseduese që është absurde, gjitha absurdeve duhet bisedoni me gjitha shtetet anëtare, ju, për te nuk bisedoni me institucionet e Unionit Evropian. Pra është jashtë mendjes së shëndosh, ose është një alibi që me të vërtet nuk dëshirohet në Unionin Evropian, ose ka një variant tjetër, cilën ta shofim se cila është e variant. Mos harrojmë se Vučićin kur e pyesim pra se shka dhe ishte pra pasoja që se nuk pranon marveshën e Ohrit lidhe me statusin special që i pas dhimbje në doa pra Vučićit, a i thot që se na bëhet presioni vazhdushëm, ne pra do t'i kthehemi vetë vetës. Pra fërsisht edhe një deklarat të tilë kemi pas nga udhëheqësi i opozitës që shpejti do të bëhet kryeministë. Pra, po që se vepron Unioni Evropian, pra Bashkimi Evropian, Bashkia Ndërkombëtare, të ushtron presion ndaj neve në mënyrë jo parimore, si që quajnë ato, pra ne do t'i kthehemi vetë vetës. Po kush është kthimi vetë vetës? Atër të shofim a është vetvetja BRICS-i, ose është një alternativ tjetër, a është një mbyllje, por gjithsesi unë nuk jam shumë optimiste me këtë kod mental që ato e kanë gjenetikisht
Pra gje, nuk është ai momental, gjenetikisht, se si do të i kalohet dhe çka do të bëhe bështia ndërkombëtare, por edhe ajo është lodhë me budallakit tona.